Mirëmëngjesi, Kadi Efendi. Mirëmëngjesi, djalo. Hajde, bujrën. Si u shkojnë punët, Kadi Efendi? Mirë, po shkojnë punët me problemet njerëzve. Po s'ke çka bën, ashtu është lloji i punës. Ti prej këtij katundi je? Jo, nuk jam prej këtujt. Jam një dy katunde mande. Po kam dëgju zanin dhe prandaj erdha me ju taku. Mirë se ka ardhur atëherë. Fol. Çfarë problemi ke? Kadi Efendi, unë nuk kam kurfar problemi. Shqyr, i vetmi e ti që ke ardhë e thua se s'ke kur një farë problemin. Atje të nën katund, nuk kemi Kadi. E unë kam shku në përodat burave, e kam ngu bajgifja në dha. E deshta me ndet edhe me ty, sa të ketë nevoj. Derisa ti me më thonë bollasht, e me ma shkrujt një flet, me më besu ma te për njerëzit. Se ti e shef, unë jam i rinë mosh. Po ama ma merë mendja se mundëm me i dalë zot kësaj pune. Shifet i djallë, si e patë e emërin? Mesur. E gëzosh. Shife Mesur. E para, për me punu si Kadi, duhet letër, do me thanë leje, të jep hyqim meti, se aj të jep edhe rogën. E dyta, kjo pun nuk punohet, me të thënë të drejtë, nuk punohet vetëm se ke ndigju fjalë të mëdha, se fjalë të mëdha duhet me ditë ku dhe kur me i thanë. Se ndonjëherë, fjala e madhe në vend të gabuar, mund të prish punë më tepër. Kadi Efendi, unë nuk po du me punu si Kadi me rogë. Unë po du atje në katund me pleshnu ndonjë punë. E deshta me mamat edhe ti djenim për këtë punë, se kam besim të ti. E kur të ma thujsh një fjalë të mirë, ndryshe ashtë. Edhe mu më hiqët vezvesja për kryes. Cila vezvese? Vezvesja se mos gaboj. Ti, do më thanë, dush të kesh siguri në vete, a? Shumë mirë. Shumë mirë. A ne? Kofte ba me kjo punë. Për hajë. Hyn! Hajde urdhonaj, bujrën. Ullën. Kadi Efendi, kam ardhur me padit këtë zotnin. Edhe unë njëjtë. Çka edhe ti njëjtë? Erdha me padit këta. E pse? Erdha me padit këta se kym padit mu. Hajde. E pse ti e padit këtë? Ma ka vjet kali. E une e paditi pse kym ka ra në qaf kot. Pa hajtë më tërgoni më gjërësisht se si ka ndodhë kjo punë. Kadi Efendi, isha të ardhë prej bjeshke në katun. Rrugës e takova këtë hajnë. E të lutëm, mos më qunë hajnë pa mos e dëshmu Kadia këtë punë. Po thomë se edhe ti vetë e di se hajnë një, iq mos më shtirë. Mire ka, mos e quj hajnë pa u dëshmu kjo punë. Vazhdo. Kadi Efendi, si isha do kalzu, isha do zbrit bjeshkës. Tu hec rrugës, e takova në përmal. Ish tu hec në kam, ish raskapit. E mora me vete në kalë. Tu hec malit, unë dala me mbush pakuj të kroni. Zbrita prej kali, tu mbush pakuj, kur dhe ta sho, hiki me gjithë kalë. Mla të kroni.
A është e vërtet kjo punë? Ose më ka gatru me dikant tjetër, ose... Hajtë mos ma luj budallën. Shumë mirë e di se ti ke qenë. Lere ta mbaroj një herë fjalën e pastaj do të folish edhe ti. Vazhdo, fol. Po s'kam çka me fol tjetër, ose më ka gatru me dikant tjetër, ose e ka shpik këtë historinë e krojit vet. Hajde! E pse me shpikun këtë histori ka di? Po ku me dit, more Kadi Efendi, ndoshta duhet ndonjë kal, si duhet ta jap për një ditë, ta uazojmë vesh me kry puna diçka. Mërë ki budall që nga këtë, e ne kalin do në me mamare dhe do në... Qetësi, ndalëni. Ndalëni. Qetësi. A jetu e një qka është të thonë, Kadi Efendi? A e shet tash se kush është i rrezikshëm këtu, Kadi Efendi? Rri urti dhe mos provoko. Po nuk provokova, more Kadi Efendi, ju e deshët mendimin tem unë e dhash. Mirë, kur ndodhi kjo? Sot, Kadi Efendi. 2 orë më ka shku për më ardhë prej të kroni deri në katon. Ka më ardhë kadal në kam. Pasë unë si mësu të heci në kam. Erdha në katon, u afrova shru të hani, kur dhe e shoh kali jemi lidhur që ati para hanit. U afrova, po e zgjidhi kalin, ta marrë me vete. Kur dul Hanxhia, tha, ku e qon kalin? Thash ta marrë me vete. Po ku e qon kalin e huj, thash kali e jemi. Jo, tha, nuk o kali jot, kali e qëtër kujt. More kali jem, thasha. Jo, tha, bile zotnia më ka pagujt për t'jarujt unë e kalin. More, thash kali jema, jo bon, jo zbon, jo ande, jo këndej, jo kali jem, jo kali jot. 1 orë të fol me Hanxhin. Mbas 1 ore, kur vin ki zotnia. Vin edhe më thot, kali e jemi, që ky që e mora rrugës. Hec e mere vesht, Kadi Efendi. Ti po thu se të kanë gatru me diken tjetër. Po valla, Kadi Efendi më ka ngatru, më ka ranë qaf kot, ti zotnin s'pele ku që ka marrë kalin, kujton që unë ja kam marrë. More ti edhe kalin do në me më marrë dhe do në me mba budal mu këtu. Mirë, qetësi tash, qetësi. Ti, a e ke njoft prej ma herët të... Jo, Kadi Efendi. Sot është herë e parë që e shoh, bile e pashtë e hani aty me Hanxhin të u verështis. Bile si dush për këtë ta bi dëshmitar edhe vetë Hanxhin. Jo, s'ka nevoj. E ti, a ke ndonjë njeri që mundet me dëshmu se kali është i joti, që e njeh kalin tënd shumë mirë? Po, Kadi Efendi. Krejt katun e din që kali është i jemi. More Kadi Efendi, edhe unë të bi kretë katunin, bile edhe Hanxhin të bi. Mirë, a ka kali ndonjë shenjë të posaçme që e dallon prej kuajve tjerë? Jo, Kadi Efendi, po që 5 vjet i kam këtë kal, edhe kur nuk i kam zhdrip. E kur the se ka ndodhur kjo punë? Sot, Kadi Efendi, prej sabajt jem nis prej bjeshke. 2 orë më ka shku për marrë katun prej si ma vëth kalin. Mas erdha te hani, edhe 1 orë kemi hub me Hanxhin të bisedu për kalin. Kur vjen ki hajni i kalit? Efendin e kalit, lutem. Efendia i kalit e priste hajnin e kalit. Kadi Efendi, lutem merr masa se është të më thonë hajnë pa asnjë dëshmi. More para 3 ore u pa mal mos më shtir? Kadi Efendi, unë nuk kam qenë mal para 3 ore. Ku ke qenë ti para 3 ore? Kam qenë punë. Po cila është ajo punë? Kam qenë pazar, more Kadi Efendi. Unë merrem me tregti, blej mall edhe e shes. Vjeth mal edhe shet mal. Po sabër, more burr, sabër. Ka dalë njerë, le ta thot Kadia fjalën e vetë dhe pastaj birre me veshës si është puna, kush çka është. Apo, more Kadi Efendi? Vallaj, s'kam që me thanë ma shumë, pa mos me mësil dëshmi. S'di si me pleshme këtë punë. Si njëri, si tjetëri. Shkoni që të dy e merrni ka 2 dëshmitar, jemi sirni këtu për me dëshmu. Hajtë! Kadi Efendi, a mundem ta them një fjalë para se me i largu? Për me fol, bën, por nuk di sa ndikmon fjala pa dëshmi. Ti zotni, the se që 5 vjet e ki kalin dhe nuk i ke zhdryp kur. Po valla qashtu është, veç një na që na ka ndajt. A ka mundësi ju dy me ushty ma ndej dhe me i qu komët për pjetë? Hajtë! Apo doni me u asgjith këtë problem apo jo?
Kadi Efendi, shifi batat e këtij zotnis. Batat e këtij zotnis janë treja. Shifë se s'ka ecë. A shife ky zotnia tjetër? Kur në kalis pas ka ndet? E hallavt kodh bregjal. Po sa mirë t'ka shku mendja. Ti, me që se donë, mos me u bo kjo pun edhe më e madhe, edhe me hangër burg për vjedhje, ec qoja kalin, letëm sheret kjo pun, sa s'u bo vonë. Apo e to është edhe ti me bo që ashtu? Po valla, veç let ma kthen kalin. Hajde, kjo pun u kry. Esni pra, hajde, esni. Falënder shumë Kadi Efendi. Aske gjë, hajde, esni. Ja tjeta Kadi Efendi. To nga tjeta? Hajde, bujrum. Njani për këtine dive mi ka vjetë këjeta. Ashtu, a? Po, Kadi Efendi. Qysh ashtu? Si qysh? Pse po mendon se njëri prej tyne ti ka vjedhë, ose veç ashtu... Jo veç Kadi Efendi. A di që i kanë ble kijet, veç këta dy e kanë pas e kush i ka ble. Edhe të nesrit si kanë pas kijet nahër. Aha, që dit që i ke ble ti kanë vjedhë. Po, që dit që i kanë ble, mi kanë vjetë. Po, qartë. Do më thonë ti po dyshon të këta, ha? Po thash Kadi Efendi. Unë kur i kanë ble kijet nuk më ka pa kërkush tjetër, veç këta dy më kanë pas e i kanë ble. Kjo nuk mund të merret si dëshmi se fjala deri në mramje kush që di ka shku. Mundet me t'i pas vjedh edhe ai vetë që t'i ka shit, ose këta i kanë tërgu dikujt tjetër e ai dikush i tjetër dikujt tjetër e kështu me radhë. Shif, neve na duhet dëshmi për me mujtë me mbështet. Do. Se ti ka di, nuk është ere parë që humbet diçka në katundin tonë edhe nuk gjindet ja te djali Nafisja dhe te djali i Kadris. Aha, kush do të qenë kanë ata? Zotni Kadi, unë jam djali Nafis, ky i Kadris. Ju jeni ata, ha? Po, ne jemi zoti Kadi. Por ne nuk kemi hajnat e kijeve të këtij zotnis. Kot na ka ranë qaf. Po, kret ju bin qaf juve, po pse bash juve? Kret për shkak ilmes, kur jam qehën pelën. Dhe tash kur i hum dikujt diçka, na drejtohen neve. Oh, jam shehet, ha? Kuhet e mshehme, jo e vjedhme. Po, se ne asit ja kthejmë prap. Jehe, m'duket se e gjet pelën ajte ari juj. Mos që keni mshef edhe kjet të ahri. Zotni Kadi, sa për tekun, ahrin e keni qel. Kur doni mundi me ardh. Bile ke mujt me ardh, ti vet, para se me mpru mu këtu ke Kadia. Ja, nuk besoj se prape bojnë të njëjtin gabim si te Ilmia. Pa ku e kam qunë, në shpi e kam fut. Vete di ti. Po mirë, për nuk është gjë e vogël e po e fshefëm dikut. Kyje janë, kuj qumë brenda nas. Ju e punoni këtë punë, ju e dini mas miri ku i mshefni. Dhe nuk është e vërtet se vetëm ne e kemi ditë se ke blekije. Se kur i blete, edhe në përkatun, fryesh e kështu. Me të madhe, kjete mia si ka askush, kjete mia si ka askush. Dhe që? Çka edhe që? Ja vjodhë. Kush ja vëllë kjetë? Që ty zotin Kadi, se di pasha zotin, se s'du me hynë gjynaf pa më e pa me sytë e mi. Ja, ju shumë ndershëm jeni ditën, po natën... Zoti Kadi, është ka e te pronë prej parës. S'ka s'një dëshmi dhe na ka ranë qaf prej parës. S'kam dëshmi, ha? S'ke. Po ti mor ja vjodhe tërshanin mes natës Selmanit. Unë ja vjodha? Po ti? Gjetu e te pru, zoti Kadi, është ka e te pronë. E te proj kam, ha? Shive, nuk ja vjodha unë, zoti Kadi. Lopët e mia
kishën hy ke ahri i Selmanit. Dhe ja kishën hongër të shonën. Unë kam faj? Oh, lopët pas kanë hy, ha? Po. Kanë ardhë lopët, te dera, e kanë qelë derën, një di lopë janë dalë aty te dera, mos vije Selmani ti shofe. Mirë, ti mund të talësh sa dush. A pyte në përkatun të mos i ka pa dikush gjatë natës? Omar Kadi Efendi, kam pyet, kretë katunin e kam pyet, kërkush ti ka pa? Ashe? Kot na bjen qaf pas një dëshmi. Po, ama kretë thonë ose djali Nafis ose i Kadris. Po kush more kret? Kush kret? Me siguri është ose Zeka ose Femiu. Po, se ato ti nuk i kam punë mirë me ne dhe folin keq ashtu. Ne s'folim me të. Si po tho Kadi Efendi? Mensur? Kush është ky djalë? Prit pak. Është djali juaj? Jo, s'është. Prit pak, thash. Jo, më pres sa dush, po nuk është hajgare kjo punë, nuk lojmë sy mbyllas. Ti që i ke vjedh kijet, mos i dërsa mi. E kom ditë se djali i Kadris është. Ti tjetri, më falë. Falë, lutem. Si me më falë. Më ka akuzu, kot e kot më ka akuzu. Kretë fshatin e këmbush, se unë t'i kam vjedh kijet. Edhe do në me kalu vetëm me ne falje. Mshile begojnë se kretë që ka të kom thonë, dë vërteta janë. Po që kam vjedh unë, ha? Që i kutin? Mbaroj edhe kjo punë. Për hajt qoftë. Hyl. Hajde hal. Auladët bre bir. Ka pak hal. Jo a mund dolet. Dola nana. Mi folë që ti djali tem e mi dhanë pak tërbije. Se, çka ka bo djali? Jo, nuk ka po gjë, po me anal duhanin. Ka qi vogël pin duhan? Si fal. Ne jemi këtu për pajtu nga tresa, e jo për me dhanë këshilla. Po s'pata ku me shku tjetër kund, bre bir. S'po muj me gjetë dërma tjetër kund. E thash, dvita provoj edhe te ju. Duhan po pin. Po valla, edhe shumë bile. Edhe baba vet e pike shumë. Një dit e gjetëm te ara. E shtrengoj zemra dhe lanë ven. Apo thu se buri jyt prej duhanit e ka pas ditën, a? Po pi duhanit, pi kuj tjetër, pi ditën, pi natën. Ja nisi mu koll, e hupi edhe fuqin, u ba si plak 70 vjet. Pastaj, e mur vesh kur nisi ta kape dhe zemra. Po voni ishte von. Sa je i ri mun është me nalë duhanin, e pastaj e pat puna jote. Po valla, qështu është?
I ka folë edhe vllau, edhe do kusheri. Nuk ka duhani që të banë burë, jo. Po s'po merë vesh. Thash ndoshta juve kam ju në të gjuhë. Dëgjoha. Do vish kysmet mbas një muje me djalin. Dhe pastaj kam me e këshillu për duhani. Nuk dite me adhan një këshill djalit aty për aty? E bre Kadi Efendi. Ajo grua foli do fjalë shumë të sakta për duhani. E kuptova qëllimin e nanës. Por nuk guxova me i thanë djalit me e lan duhanin, kur vete kam kutin në xhep. Kështu që i lasha fat vetës një muaj për me e lan duhanin. E pastaj me i thanë fëmijës mos me ndes ma kur, se të ban dam. Mensur, unë po të baj për i tash për hajrë punën e Kadis. Si ti, vërtet qenke për këtë punë. Faleminderit Kadi Efendi.